Përfaqësues të shoqërisë civile protestuan para parlamentit kundër dhënjes së butrintit me PPP. Ata kërkojnë të shtyjnë diskutimin e projekt ligjit për miratimin e marrëveshjes për administrimin e nën zonave të trashëgimisë kulturore dhe peizazhit kulturor, pjesë e parkut kombëtar të butrintit nëpërmjet Ministrisë së Kulturës dhe Fondacionit për Menaxhimin e Butrintit. Ndërkohë që ky ligj sot që kërkojnë të kalojnë në parlament në rendin e fundit të ditës nuk është ligj, sepse është anti-frym. Sepse po t'i ishe frym, a i do kështë bërë kohë e dur për digjes publike të gjithë akademikve apo institucioneve shkencore shqiptare. Nesër, në orë 11, mblidhet Akademia e Shkencave të Shqipërisë, e cila është ende pashprehur. Pas 10 shtunën, umblohet aleanca e mbrojtjes butrintit, e cila se ka zbardhur akoma atë rezolut për t'ja drejtuar parlamentit apo kuvendit shqiptar. Ata i bëjnë thirrje deputetëve të mos e votojnë këtë projekt ligj.